after being there for 4 hours. Pasi qëndruam atje për 4 orë të tëra. Wonderful countries. Me gjithë udhëheqësit e këtyre vendeve të mrekullueshme. And listening to them. Dhe I pam, and feeling I dëgjuam, powerlessness. Dhe ndjem pafuqinë e tyre. In front of a surreal përball situation. Një situate surreale. Where a NATO country, ku një vend I NATO-s, Bulgaria, Bulgaria has kidnapped merte peng dy vende të tjera të NATO-s, Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, në mes të një lufte, a hot war, një lufte të nxehtë në kufitë e Evropës, trying to find out që historical rekej të qëmtonte pasiguri historike mu për para syve të 26 vendeve të tjera që mund, nuk mund të bëjnë asgjë. So, yesterday the Bulgarian parliament Dje, parlamenti bulgar votoi për diçka që shpresoi do të jetë mjaftueshëm për miqtë tanë të Maqedonisë së Veriut. I want to stress that this is not just about Bulgaria. Se kjo nuk lidhet vetëm me Bulgarinë. Bulgaria është vetëm shprehja finale e skajshme e frymës së deformuar të zgjerimit. Deeper. Ka diçka më të thellë që është humbur dhe që duhet rikuperuar shpejt. We all hear that Vladimir Putin is very sick, right? Të gjithë dëgjojmë se Vladimir Putini është shumë I sëmur. It may be not true. Mund të jetë e vërtetë, mund të mos jetë e vërtetë. Por nga ana tjetër, it doesn't look that EU is very healthy. Nuk duket sikur BE-ja është shumë e shëndetshme. Our space dhe is well protected from se hapësira jonë është e mbrojtur mirë nga ajo çka mund të vi. Our French